Matias Claudius ka thënë kush bën një rrugëtim ka dhesh të tregojim. Ishte në të 30-at zvicerani Robert Frank, kur përmes një burse, jepet mundësia të rëfej Amerikën, shëtit në 28 shtetet të ndryshme, përgjat viteve 55-57, e fikson me aparatin e ti, rrug, njerës, sheshe, lëvizje momentet më thelbësore, që krijuan një nga reportajet më revolucionar të imazhit. Duke shfletuar albumin e tij fotografik të ciklit Amerikanët, erdhën mendimin që të bëja një udhëtim tjetër më të thellë mbi Amerikanët dhe të shikoja ndryshimin e fotografive dhe të jetës së përditshme. 67 vite larg, artisti shqiptar Fate Velaj, i frymzuar prej veprës së Frank, gjatë dy udhëtimeve tenton të rizbuloj gjurmë nga ato shkrepje, por edhe të hulumtoj mbi ndryshimet në përditshmërinë e Amerikanëve. Dhe kështu mora aparatin, mora dhe familjen, u nisa për New York City, bëra disa fotografi që i keni këtu ju që janë në për qytet, dhe pastaj makinë me qira dhe ulshova rrugve, fshatrave, lumenjve, liqeneve të Amerikës. Si që bëhet e ditur, 70 imazhet e ekspozuara në Kryeministri rrëfejnë Amerikanët edhe në kuadër të 100 vjetorit të marrëdhënieve Shqipëri-Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ishte kryeministri që më tha, një njohës i mirë i fotografisë time, dhe tha që ndosha të nisja punën për një ekspozit që ky vit i mrekullueshëm 100 viteve të miqësisë me Amerikën të mbyllej me një deklaratë dashurie foto, në këtë rast fotografike nga jeta amerikane dhe pikërisht këtu në Kod. Nuk janë të programuara imazhet e Velajt, artisti ndjek momentet, portretet ta ngjarjet për të veçanta që i servir udhëtimi krejt spontanisht. Në fotografinë e ekspozuar të Fate Velaj, ne shikojmë, le të themi, jetën amerikane, atë përditshme amerikane. Shohim njerëz që diku e kanë vëmendjen të fotografit, diku as nuk e dinë që fotografi është aty dhe po i fotografon. Pra jo, natyrshmëria e jetës amerikane. Është një fotografi që nuk them që është një reportazh, është një kërkim artistik i vet fotografit. Fate Velaj lëvron gjithashtu pikturën e letërsinë, krahas angazhimit politik, si ish këshilltar kulture i kryeministrit Rama, tregohet i rezervuar për këshilla mbi lëmën. Unë nuk mund t'i jap këshill një kulturprodhuesi siç është kryeministri, sepse mund t'i jap një teknokrati më mirë, një ekonomisti, një inxhinieri, një minatori, një peshkatari, një detari, do sugjeroja një diçka, por janë midis dy personave të cilët hynë në një debat konfidencial.